sot, në të njëjtën qendër, para jush shpaloset në fazën operative, por akoma embrionale, sistemi i vëzhgimit pamor 24 orë 24 i qarkullimit rrugor, siç një ndryshe sistemi SCALD. Ky proces i pandanshëm modernizimi bazohet në filozofinë e qeverisë për ngushtimin sa më të madh hapësirave për abuzivizëm në kontaktin midis administratës dhe qytetarit, në këtë rast midis policisë dhe qytetarit, dhe për zbatimin sa më rigoros të ligjit. Dhe pikrisht në këtë kontekst, dhe në kontekstin e filozofisë së policimit në komunitet, kjo që shikoni sot në fakt hap gjigant përpara sa i përket rrugëve më të sigurta, trafikut më të sigurt, uljes së numrit të aksidenteve dhe një raporti sa më korrekt midis oficerëve të policisë rrugore dhe qytetarëve të vendit. Ky aparat mundson edhe vendin e gjobave në mënyrë automatike. Pra, vendja e gjobave e shkelësve të qarkullimit rrugor direkt i sjell në server, nga serveri arrihet dhe bëhet printimi direkt në fraksion të sekondës. Edhe kështu do të jetë gjoba e ardhshme e këtij sistemi, zoti ministër, ku është me fotografi, me kohë, me GPS në çfarë vendi dhe do zhduket subjektiviteti dhe pretendimi i qytetarit që unë nuk kam qenë në atë pikë. Gjithashtu, ky sistem bashkohor është i integrueshëm me të gjithë sistemet e tjera moderne që ka tashmë policia shqiptare. Me timsin, me rimsin, për shembull, do t'ju jap një shembull. Në qoftë se shefi i krimeve të komisariatit 3 jep një targ në kërkim, ja jep sistemit, sistemi e merr dhe ne gjatë punës tonë rutinë direkt neve na vjen raporti dhe thotë XY targ kërkohet nga shefi i krimeve direkt më njëherë. Pra, do më thënë, sa po ta lexoj targën, ne na jep raportin dhe ne e dim me sekonda se ç'a problemi ka kjo targë.